Kosova shumë shpejt mund të marrë dritën e jeshile sa i përket liberalizimit të vizave. Këtë deklaratë i ka dhënë ambasadorja finlandez në Kosovë, Pia Stjernvall. Optimiste për këtë është prerë ambasadorja finlandeze, por që thotë se ka shumë për të bërë sa i përket korrupsionit. Sipas saj, fokusi i qeverisë së Kosovës duhet të jetë në mbrëmbushjen e këtij kriteri të fundit që vendi duhet të plotësojë. Shpresoj që së shpejti, ne pala finlandeze me të vërtet shpresojmë që veçanërisht të rinjt të mund të udhëtojnë pa viza në Evropë sa më shpejt që të jetë e mundur. Ka disa kërkesa të cilat janë të nevojshme dhe për momentin nuk e kam shumë të qartë, pasi do ta marrim vlerësimin së shpejti me datën 28 të këtij muaji, besoj, kështu që nuk e di se si do dal vlerësimi, por mendoj se është shumë e nevojshme të mendoni sa i përket antikorrupsionit dhe krimit të organizuar, sepse ju nuk po e bëni këtë për BE-n, por po e bëni këtë për veten tuaj dhe për Kosovën. Ambasadorja ka folur edhe për një çështje mjaft e rëndësishme siç është korrupsioni. Ajo ka apeluar tek institucionet vendore që të jenë më strikte në luftimin e kësaj dukurie. Sigurisht të gjithë e dinë se ka shumë për të bërë, sidomos sa i përket korrupsionit, pra masat kundër korrupsionit duhet të merren më seriozisht. Sa i përket krimit të organizuar, unë nuk jam shumë informuar se çfarë është situata në këtë drejtim, kështu që unë nuk mund të komentoj shumë për këtë. Nesër është dita kur Komisioni Evropian do të bëjë publike raportin për liberalizimin e vizave për kosovarët. Në këtë raport do dihet nëse Kosova ka plotësuar kriterin e fundit për viza, gjithsesi luftimin e korrupsionit dhe krimit të organizuar.